Bashkia e Divjakës synon zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm në territorin e saj. Për këtë qëllim ka nisur një bashkëpunim me Bashkinë e Anconës në Itali. Kryetari i Bashkisë së Divjakës, Josif Gorea, dhe homologu i tij italian, Giovanni Zini, kanë nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi dhe kanë prezantuar disa projekte për zhvillimin e kësaj zone. Pra ju thash më sipër që laguna më herët ka pasur 3 komunikime, tash ti ka ngelur një e cili dhe sot e faktikisht motor. Tu po shikoni një pjesë të projektit, një problem tjetër me ambientin, janë edhe mbetit e qetura. Un impegno. Mendoj se qytetarët e Anconës mund të gjejnë këtu jo vetëm turizmin detar, por edhe kulturor. Potencialin dhe problemet e zonës ne i dëgjuam dhe do të ndihmojmë në zgjidhjen e disa prej tyre, siç është biodiversiteti dhe laguna. Kjo nuk është e thjeshtë, ndaj ne do të angazhohemi në krijimin e një projekti të një niveli të lartë. Ky është takimi ynë i parë dhe do të bëjmë të mundur që turizmi shqiptar, i cili për momentin është në modë për ne italianët, të zgjatet në kohë. Avendo già questo legame. Në Ancona jetojnë 1500 qytetarë të Divjakës dhe zhvillimi i kësaj zone shihet si një mundësi e mirë për të tërhequr ndihma ekonomike për investimet të mëdha.